Personat që duan të bëjnë sigurimin vullnetar për periudhat e kaluara apo për gjatë këtij viti, duhet t'i drejtohen Institutit të Sigurimeve Shoqërore, përpara se të aplikohet rritja e çmimit vjetor. Gjatë vitit 2017 pritet që të ketë rritje si pasojë caktimit të një pagë minimale më të lartë, ndërsa kushdo që bën pagesën e kontributeve gjatë këtij muaji do të aplikohet shuma aktuale. Ne si drejtori rajonale bëjmë edhe mbledhjen e të ardhurave, duke filluar të vetëpunësuarit mbushësi për gjithë ata persona që kanë tokë në pronësi apo në përdorim që krijojnë të ardhurat nëpërmjet kësaj toke. Është e rëndësishme theksohet në këtë fund viti, sepse ne e pam që me vendin e Këshillit të Ministrave paga minimale u rrit dhe gjithmonë aplikohet kontributi me përqindje mbi pagën. Dhe duke pritë që me hyrjen në fuqi mund të ketë edhe rritje të tyre tarifave, do të kërkoja nga gjithë secili që ka interes të drejtohet pranë zyrave të drejtoria rajonale për të bërë të pagën në sigurimin mulimin e periudhave të kaluara me sigurim vullnetar. Pra nëse e bëjnë sot, do ta bëjnë me këtë mas. Nëse masa nëse rritet për arsye të rritjes nivelit pagës, automatikisht shkon rritja masa kontributive. Atë në momentin që ata do të mundohen me ble viteve të kaluara, do të blejnë me tarifën e vitit përkatës. Staka bën me dijet gjithashtu se çdo procedur, por edhe shpjegime mund të merren pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Mundën me kontaktu me çdo punojës tonë, ne i na gati që t'ju rrim absolutisht me dokumentacionin nevojshëm, ndoshta edhe me nxjerrjen e vjetësisë që ata kanë që të bëjnë edhe llogaritjet e tyre, me llogaritjet që ju takojnë për me derdh, me orientimin se ku mund t'i derdhin më afër ose që ta kenë më mirë në interes tyre gjithmonë.